اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه ومن تبعه باحسان الى يوم الدين الله عز وجل ذا بريتي نديم Salavat e qofshin bi Muhammedin, pejamberin ton, salallahu alaiho salam, familën e ti, shokët e ti, dhe gjithë ata qëre e pasoj në uzimit e ti deri në ditin e gjukimit. Uh, falendrojmë në këtë radio qëla në akumunësu që të paracitemi me disa gjirata apo një zinëgjirë që gjiratave që kemë pregatitur për në Nuk e shpresu për Allah të azë që tjenë të dobishme dhe të efekshme të kënjërzit ndoshta kjo që të bua përmisoj atyre jetën shpirtrore moralin jetën e përdishme dhe në njërë që tjenë matë përgjeshëm para Allah të azë o që të praktikojnë urdhërët e ti dhe ndalen për ndalesave ti nuk e pas parasysh se kjo botë në cilën jetojmë ne nuk është asë gjëtjetër e vetëm se një provim që Allah dhu gjell për duka vëna provu në edhe se sa jemi të vedishëm për atë që na ka obliguaj me të edhe na ka ndalu për i saj se sa jemi të obligu të vedishëm për misionin që e ka njeri ju që Allah të gjallë e kalon si më këms në këtë tokë. Tema që kemi zgjedhur ne, tema që kemi zgjedhur ne, është tem e cila ka nevoj për të gjithë njeri i vedishën të kuptoj atë. Sepse, sepse, është një pëjtemove si piknisje e se la u ndimon njerëzve e se la u ndimon njerëzve që, da, që në të ardhmen të javën qelsin suksesin e jetës tyre Shumë njerës njëtën e përdeqme balloçohen me probleme ndryshme balloçohen me sfida me barriera qofshin ato probleme shpirtërore apo fizike qofshin ato probleme ekonomike apo financiare Cëlat, njerëzit kur nuk kanë mundësi të dalin prej këtyre problemeve prej këtyre udhkrysheve nuk dinë se ku e kanë zgjidjen nuk dinë ku se ku e kanë qetësin dhe kjo piknisje, e rëndësishme mos njohja e saj, mos njohja e saj pason apo është rjedhoj e dy gjërave. E dy gjërave, cilat pastaj ato e pengojnë njeriu në realizimin e misionit vet. E mos njohja e qëllimit krijimit të nga ana e tij rrjedh ose nga neglizhenca e njohjes qëllimit që është ose nga në shkallimi njëriut për shkak të mashtrimit të ti pas nësive, ose për shkak të mëzbesimit i cilë gjendë në zemë në ti, ose për shkak të mëzbesimit që gjendë në zemë në ti. Qëlimi kryumit njëriut është gjë shumë i rëndësishëm, ku edhe Allah zhvel ka folë për tonë në kuran shumë vene, edhe nga ka të regu se Allah zhvel këtë njëri kër e ka sjellë këtë botë, nuk e ka sjellë pa kur farë qëlimit. Allah është gjelë kur ka kriju qijet Zbashku me tokën, Nuk e ka kriju pa kur farë qëllimi Mirë po Kësa i ka dhoni qëllim caktur I ka dhoni mësion caktum Dhe Me andë kësaj edhe e ka obligu pastaj njeriun me gjera të ndryshme. Allah është gjelë në kuran thot, E fa hasiptum, anna ma khalak na kum abatha, thot, A mendoni ndoni që ne ju kem kriju juve këtë, a mendoni që ne ju kemi kriju juve këtë? Thot, a mendoni që je, ne juve ju kemi kriju pa kurfar farë qëlimi? Vetëm ashtu, thjesht ju kemi sjellë në këtë botë, që tjetoni, që të knaqin e to, që të ipni mas epsheve? Dhe se nuk keni kur farë përgjësie për vepra cilat i veproni në këtë botë? Jo, nuk është asesoj. Allah zhel, me këtë ajet, se nësjedhë në, në formë pyse, po edhe një të kohë, fyrë më huse, që të thëse nuk është, e vërtet që ne ju kemi kriju juve qka pa kur pa qëllimi dhe thot me një vend tjetër thot wa ma khalak samawati wal arda wama ma bejna huma la iba thot jo vetëm njeri ju po dhe qilë të tokën nuk i kemi kriju vetëm për loj vetëm për lozje me lujt me to arktim i përkoshëm dhe thot me një vend tjetër thot wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma batila thot jo vetëm se nuk i ka kriju njeriu tokën dhe qiet pa kur far për loj po as për gjëra të kota as se dhalik dhannu alladhina kafaru thot kë është mendimi i atyre që kanë besu do të thon çka mendimi bindja se njeriu edhe gjithçka që ekziston këtë botë është kriju pa kurfar qëllimi, pa kurfar përgjësie, është mendimi atyre së të besojnë, së nuk besojnë. Kurse mendimi atyre së të besojnë, është se ata kanë përgjësi, ata e dinë se jenë qka, kanë arën këtë botë me një qëllim caktuar. Dhe se jetë atë cilët e jetojnë ata këtu, nuk është jetë e kotë, nuk është loj, nuk është e pa qëllim, nuk është e pa kuptim, mi po e ka sensin e vetë. Të të fëvajnë u lillë dhina këtharu u minë në ata cilët kanë muhu, kush ishin ata? ata cilët letë që Allah e të edhe tokën, edhe njeriun që kalon më këmstë e ka si pa kur fa qëllimi këtë botë. Jo, të të fëvajnë u lillë edhi në të mjerët ata që besojnë, ata cilët mendojnë menojnë kësisojnë, si qëfar i gjenë ata në zjanë. Am në gjallu ledhi në amën u amilu salihat i mufsidinu fil ardë, thëtë qka ati bëjmë njëjtë, ka Allah e e ka muhu krasimin atyre cilët mundohën që ti bëjmë njëjtë, në qofë se njeri ju nuk ka kurfa fa qëlimi në që me ardhën e ti në këtë botë, që do thotë kjo? Se për njerës ka njerës mirë, po ka dhe njerës këshi. Ka njerës cilët jenë bëmisa, po ka njerës dhe cilët jenë kriminal. Në qofë se nuk ka kurfa përgjësie, nuk ka kurfa fa qëlimi, për ardhë kësa botë këtu, atër gjithë njerëzit kriminalit ka qka, kanë me qenë barabart me njerës kanë bove prat mira. E kjo është padrejsi, kjo është padrejsi, kërse Allah zërë qka e ka më hu vetë vetës, ja ka muhu, për ja ka muhu njerëzë, si shtot me një hadith kusi, thot o, oh, ropë të me, thot unë thot ja kom dalu për adresin vetë vetës, po të dhe kom bodë ndalush me në mesin e ju, dhe prane ashto, bëne dhe ju ndalush me vepë në ju, në mesin e ju, të më qka Allah gjell është i drejt, Allah gjell nuk është i pa drejt, Se kurse gjithë njerëzit kishin jetuar pa kur fat qëllimin botë, e në mesin e tyre ka të mirë, edhe të këqij, ka për atyrë që i pa drejtë tjerëve. Atëherë njerëzit shumica për tyre, atyre kriminelve, një numëri madhë, çka, Nuk arrije drejtësia, drejtësia nuk arrin që ata me qitë para drejtësisë. Njerëzit cilët u bëhet zullum atyre, u bëhet pa drejt atyre, nuk e marin haku në vetë për atyre kriminelve, për atyre zullum qarve, që ose ndonë kësisoj, edhe njerëzit kalojnë, gjenerat kalojnë, brezat kalojnë, ku ka më dhonë këtë përgjësi? Sigurisht që këtë përgjësi kanë me dhonë para Allah o të zelë, para kryusit ton i cili në ka sielë në këtë botë me rrëdhë që dhëmë caktu. Thot, em në gjallul më të të kina e këllë apo thot, ndështë ta po menoni që njërzit të dëvoqëm, njërzit e mirë, njërzit të sëllët kanë përgjësi, njërzit të e logikëshëm, me i botë njëjtë me ata, sëllët janë të këqinë. Allah o të zelë thot, me një ajë t thot, thot Allah zë gjelë, që ka e ka kriju qjellnat, i ka kriju qjellnat dhe tokën me drejt, me të vërtet, li tuq za kulla nefsim bima kasebet, wahum la ju dhlemun, të që, qka me drejt, qka me, me, me hak, që se cilë shpirt, të përgjigjet edhe shpërblehet me ato qka ka dhe pru, se cilë ka me kor ato qka ka mbjell, wahum la ju dhlemun, pra pa lojgjole ka përsëri qka, se ata nuk ka mbubu pa dresia tyre në qëtë se i miri ka vepru veprat mira, ka ma rrit atë shpërblem që Allah Zhvillel e ka prëmtu për njerëzë të dëvoqëm. Shumë për njerëzëve të dëvoqëm bojnë veprat mira, po nuk kanë mundësi ma rrit shpërblem në këtë dënjo. Allah Zhvillel e ka pregatit ato në hërët. Shumë për njerëzëve të këshi, bojnë veprat këshia, po nuk logaritën në këtë bot, nuk, nuk qitën para dresis për veprat e tyre. Qka, wahum la ju dhlemun, mi po para Allah Zhvillel. Ka mundësi shumë njerëz me ju bë pa drejtsin këtë botë, mi po na herë nuk i bëhet pa drejtsi. Dhe sikur kjo botë të kishen e pa qëllim. Dhe sikur kjo botë të kishen sikurse sipas atyre që le se neve nuk na shkatron as gjë tjetër për vetë kohas. Wa ma yuhlikuna ila dahr. Nuk ka gjë tjetër që nuk na shkatron neve vetë se koha, andaj tipe me të vazhdojmë pas ngasive, pas epsheve. Kish me pas padresi shumë mes njerëzve. Kish me pas padresi shumë mes njerëzve. Mi pa Allah gjel, këtë njeri e ka sjedh me një qëllim caktu në këtë bot. Allah gjel, këtë njeri u ja ka caktu kohën, jetën se se ka me tu. Allah gjel, këtë njeri u i ja ka dhënë përgjësi. Edhe këtë përgjësi e ka përmen, që ka, që është një përgjësi shumë e madhë, është një emanet shumë i madhë. Edhe Allah gjel, me një ajet tjetër, në ka caktu, në ka tregu se cilë është qilimi kryesor, që ajë në ka sjedh njeve në botë. Thotë Allah o me një ajet kuranor, thot, u ama khalaktul gjinnë wal insa illa li abudun, thot, nuk e në kënë kryu njerion, gjind dhe njerëzit për asgjë tjetër vetëm se që të më adhurojnë mua. Nuk i kam kryu për asgjë tjetër vetëm se që të më adhurojnë mua. Qëfar është adhurimi? Qëfar është aje që Allah gjelë kërkom prej neve? Adhurimi është një pre obligimeve që Allah gjelë ne ka saktu neve, është një emër i cili përfshin shumë gjëra, një emër gjithë përfshirës, i cili përfshin gjithë fjallë dhe vej për tonën. Kujdes, përfshin gjithë fjallë dhe vej për tonën, gjithë fjallë e cila thuhot brena katër mureve, që nuk dë gjën askosh edhe nuk se askosh, po edhe gjithë vej për e cila kryhet për gjymëtyrve tua, realizohet për gjymëtyrve tua, qofshin ato brenda katër muneve që nuk shë kërkush apo në publik. E, që këto vepra edhe këto fjallë tua, që jenë në publik edhe jashë publikut, e këna që në Allah Az-Zell, edhe Allah Az-Zell në bën bë, bë shkak që Allah Az-Zell me në adosh njëve. Edhe bën shkak që Allah Az-Zell me në adosh njëve. Pra, qëllimi që Allah Az-Zell në ka kryu njëve është që ne të adhurojmë ato e kur themi për adhë, se ne e për obligim që të adhorojmë Allah në vëzgjel, dhe kjo është ajo që ka Allah në vëzgjel në ka kriju neve, nuk kemë për qëllim e to vetëm se me falë namazin, nuk kemë për qëllim e to vetëm se ma gjëru, nuk kemë për qëllim e to vetëm se me dhonë zë nuk kemë për qëllim e, kem e to vetëm se me shkun haqë, apo disa obligime tjera që njën të kënjëzit vetëm si fe këto. Unë thonë disa gjëra që kryhen tek njerëzit, edhe këto nuk janë vetëm si fe. Nëse çdo sen tjetër që është jashtë saj, nuk konsiderohet për fesë. Jo, nuk është kështu. Çdo fjalë jotja që del prej gojës tunde, e çite me atë fjalë kënaq Zotin ton. Edhe bëj çka që ai më dosh ty. Çdo vepër e jotja që kryhet për gjymtyrët tua, që ti më to, e do da qitim e ta, e knash zotin ton, edhe ajo bot shkak që Allah e gjelë me dash ty, kjo që u të adhurim, që kjo që u të ibadet, që kjo është feja në realitet. Feja është ka? Feja është që ti me njovë zotin ton. Feja është që ti me njovë zotin ton, me i besu ati, me u përgjish të iris ti, obligimeve ti. Allah e gjelë të ka furnizu ty me të mirat shumë ta. Masparin vetë ton, në nalmi edhe shikojmë, edhe i meditojmë të mira që Allah të gjelë në i kalon trupin ton. për të pomërit, për pej ndëgjimit, pejt nuhatjes, shijes, gojes, gjymtyrve, obligime tjera që i kryjmë ne me anë gjymtyrve tona trupit tjera, kemë vrej se Allah të gjelë neve në kalon disa dhunti që nuk ja kalon kryesave tjera. Po dhuntia ma e madhe që e ja kalon njeri o që ka dalu prej kryesave tjera kafshëve, është mendja, logika, Allah gjel e ka bo njerijun që tjetë sunduës i gjithë gjësi i gjithë tokës, që tjetë sunduës i gjitha kashve, gjithë do që ka egziston këtë tokë, është shërbin njerijut, me antë kapit, me antë logikës. Vetën këto sene, na të e me na ludojnë se Allah zë gjel, na ka dhoni qëllim, na ka dhoni emision, e ne e kemë për obligim që me falendrua ato, e kem për obligim që mjë përgjish të i rëstina, mjë përgjish obligime të i kur në ka bo, në ka ndëru, me gjera që nuk i ka ndëru kryes të tjera. Me gjera që nuk i ka kriju kryes të tjera, nuk i ka dalu kryes të tjera. Një për shkoqeve që shtyjnë njerëzit, jënë neglijent, edhe nuk i njofin qëlimin e krijimit, pse ka nërë këtë botë, dhe pse shumit të atyre, Mendojnë se jeta e tyre në këtë botë është vetëm çka për i më ipja mas epsheve, të eporit, mas epsheve, knasia me i shiu knasit e kësaj botës dhe i maksimum, me antë dhe i pa marë parësysh farëlloj e jenë ato, është epsheve që ka ishtu njërzit, po gjera tjetër si që për fillim është edhe mëzbesimi në Allah në dhe gjera, thamë se një grupi njërze, qëre nuk besohin Allah, qëre të menojnë se nuk ka Zotë, që në menojnë se nuk ka kryus, është një prej dhe që ju shtyjnë ata që të mos menojnë fare për qëllimin që Allah zhel i ka kryu ata. Që të mos menojnë fare për qëllimin që Allah zhel i ka kryu ata. Ata cilët, grupi parë cilët, i për masnasive të bote edhe menojnë se jetë atyr është shkurtër, maksimum, të shkortër, andaj dhejnë maksimum dujmë të dëshërojmë që të shijojmë gjitha knasit, dëshërojmë gjitha knasit që të shijojmë, jo njerëz që thon se menojnë se vetëm koha i shkatron. Mirë po këta njerëz, mirë po këta njerëz, secilat kanë kësi mendime, secilat kanë kanë kësi bindje, nuk mendoj se kanë dallim shumë prej krijesa të tjera që Allah xhel i ka dallu për njerëz që nuk ka kanë mendje, nuk ka kanë dhënë logjik të shëndosh. Allah xhel këta njerëz që let ipën pas epshe vetëm, vetëm pak pas nësive, dhe që let mendojnë se Qëllimi e tyre në këtë qëllimi i ardhas tyre në këtë botë është vetëm kënaqësi e jepja mas epsheve, mas kënaqësive. Allahu xhel këta njerëz i ka thujë sikur se kafshë. Dhe thot me neje të Kur'anit thot innahum kal an'am bal hum adallu sabila. Thot këta njerëz thot janë sikur se kafshë, po jo vetëm se sikur se kafshë, janë më të humbur. Janë më të humbur se sa kafshë. Pse? Se nuk kanë qëllim. Ata njerëz janë njerëz se qëllimi i tyre është vetëm kënaqësi e epsheve arritje kënësive, e me anë kësaj përdorin gjdo rrugë, gjdo mënyrë, shvizohin gjdo metod vetë më ardhe ato. Nuk kanë dikuj që i fiksohen për përgjësit për veprat e tyre sër t'i bojnë ata. Ata nuk kanë përgjësi fare heqë, andaj edhe jetë atyre është e lirë, jetë atyre është e lirë, kurse të besimtarë e ndushanë. Pegamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith, thot dunya sëgjnë lë mu'mini wa gjennë të lë kafir. Dhe dy është për besimtarin, për ata që le din që ka përgjësi, për ata që e din që ka qëllim se u kryu, dhe dy njaja për ta është borkë. Pse është bork? Për shkak se ky person ka obligime, i din urdra që Allah është gjele ka obligu me to, edhe i din dalesat që ka, që i ka ndalu për të Do me vëpru një sen, e këshyrë, që ky kriju që e ka kriju edhe që ka pru me një qëllim këtë bëdy një, a e ka ndalu për e sa e ka po, e ka po, qka? Ja po ja ka lejuaj. E ndalesat edhe lesat veproksisoj, mës veproksisoj, ndalu për e kësajnë, a mës të ndalu për e kësajnë, haj e këto, mës ha këto, pije ato, mës e pije ato, veproj e këto, mës e vepro këto, kjo është një loj burgu, ka nevoj për disiplin, ka nevoj për regula. Të në pegamesam, besëntarin këtë dy Këtë dy për besimtare e ka konsideru si loj burgi, pëse ka obligimin të ka bërgjësi. Mi për qka thonë vazhdim, të duha gjennet u kafiri, të është gjennet për besimtare, për ata si nuk besa në Allah në gjellë. Pse është gjennet për besimtare? Sepse pa besimtare i cili nuk besa në Allahun, i cili nuk e din pse është kryu, apo i cili e më se qëllimi i kryimi ti në është më adhuru Allah në gjellë, nuk ka regula për ta, nuk ka kurfar disipline nuk ka kur par përgjësie, gjdo vej për që e bën, e bën me dëshirën e tina, si pas tekeve tina, si pas epsheve tina, nuk ka përgjësie, si e për kujtë përgjësie. A i mendon që ka me e tu për gjithmonë, edhe Allah në ka përmen një grup njerëzë së rëtë mendojnë kësisoj, e së rëtë i mashtra shëjtani, e din që vdekja është hak, e din se pëse mbas qkafit mbas historis, që e ka vërtetu, Një për argumentëve që ka vërtetu vdekin është historie, se njerëzit brezën ndrohen, gjerënatë ndrohen, Askush nuk ka me ti pak vdekshëm. E din që njerëzit vdesin, që njerëzit rritën, zhvillohen, plakën e pasaj vdesin, prapë se prapë mendojnë që kanë me tu gjithmonë edhe punojnë vetëm kësisoj. Edhe punojnë vetëm kësisoj. Mi pa Allah të gjartonë kuran se këta njerëz nuk shpëtojnë për zjarë me gjenemit. Tomë të kja, kjo dy për pas bërësimtarin, është lojë gjenetis Se s'ka, nuk je përgjësi, nuk i friksojnë të Allah të azovgjallë. Nërsa e friksohet Allah azhjel, e din që ka, që ka, ka përgjësi, e din se Allah azhjel e ka pru, e ka, e ka pru me një qëllim këtë dynja, nuk e ka pru vetëm si kafsh, me ullëm pas epsheve, me umunu, me shfizu, dhe maksimum, epshe të veta, asë se, si. kjo nuk u nuk ka qenë realitet, kjo është një sen që shëqëria e shëndosh nuk e pranën, gjdo shëqëri e shëndosh, që është mirë njose edhe i pranën, i aprovon qka përgjësit nëse se në shëqëri të shëndosh ka përgjësi në atë ku nuk ka përgjësi ku njerëzit nuk jo përgjësi a e shëqëri nuk është të shëndosh në atë shëqëri ka kaos njerëzit cilët ipen pas epsheve pas tekeve pas shimit knasive ata nuk ka në kur përgjësie kjo është një prej pikave është një pro problemeve që gjindjet dhe në shëqëri në tonë ndalme edhe analizojmë një numër Të madhë dheprave, edhe gjesteve, së le gjindën Të kërinia jonë, e shohëjmë sa e jo rini Sër në keme ne, kemene, është rini e sëla nuk nje përgjësi është rini e sëla përderësa nuk nje përgjësi Përderësa nuk e disëm përse ka ardhë këtë dynja Qka, nuk nje edhe zotin Nuk më ndonë se ndonë ka më dhonë përgjësi Mi po gjithmonë, që i e ti apo qëllimi i tyre kryesor ka më qenë vetëm se kënaqje e epsheve. E kjo vetëm mendimi, bindja vetëm në kënaqjen e epsheve, në shijimin e kënaqësive sjell si rezultate shumë të zymta, rezultate dëmtuese në shoqëri, sjell si një rini degeneruese e cila a e dëgjeri një nitar më shumë të afërt ka më qenë prindër. Ka më qenë prindër, qofshin Kjo rini për anë gjinore, gjinis mashkullore apo femrore. Këta tri i kanë me qenë prind një dit. Në që se këta prind, këta janë i ni, kanë me qenë prind në një tarë me tafër, nuk kanë me qenë shnorë, nuk kanë me qenë të edukum, duke e pas parasy qëllimin sepse janë kryu, ata dhe fmit e vetë, cilët dhe të vijin të armen, kanë me ediku dhe në të frim. Kanë me ediku në të frim. E kjo është një problem shumë i madhë. E qëllimi jonë është ti vedisojmë njerëzit, mas pari tu u të se Allah është këtë njeri nuk e ka si pa kur faqëllimi. Mi pa e ka një mision shumë të madhë, e ka një mision shumë të madhë, e ka një përgjësi shumë të madhë, e ka një përgjësi shumë të madhë. Pra një prej qëllimeve që njerëzit nuk e kuptojnë, një prej shkacheve, që, që njerëzit nuk e kuptojnë sepse Allah o i ka si edhe këtë dynja, është ka E pshet, cilat i mashtrojnë ata Cilat i ndjekin ata E ata i ndjekin ato Gjithashto, anasjeltas Dukë mundu, duke e pastyre duke shkëzu shdo rrug duke edhon shdo mundin maksimum Vetëm i arrit ato Kusë shkaku i dytë Që i shtyn njerëzet që mës me kuptu që limin Sepse kanon këtë bot është mës besimi në Allahun Azza wa Gjall Që këtë dyja Si që për e vremë ka një, një lidhje reciproke në mëzveti. Ka një lidhje reciproke në mëzveti. Mëzbesimi, shoqe e mëzbesimit, apo ateizmi të kënjerëzit, edhe kjo është një prismundjeve që shrive, që Allah është gjelë, ato që shri, kanë shfaq ateizmën, i kanë dëshku me mënyra ndryshme. Me mënyra ndryshme. Një prej shkaqeve të shfaqes ateizmit edhe tek ne mos gjer ndoshta edhe në mesin e këtë lakë intelektualëve është periudha kohore të cilën kemi kaluar në to. Ajo është periudha e komunizmit. Periudha e cila e ka luftu fen deri në maksimum. Isha është mundos, është mundu që më rrënjos fen në zemrat e njerëzve deri në pikën e fundit. Edhe më anë ata kanë arrit që me zhduk gjdo parin të në zemët e njëzve. Kanë arrit me zhduk imanin në zemët e njëzve. Për me ndryshu këtë prezens në zemët e njëzve, këtë ateizm, në vitet ku e madhe. Në vitet ku e madhe edhe nuk është letë me largu këto për njëzve. Ndo shta shpesher në mesin ton shohim, shohim përmisime të kënjërzit, shohim përmisime të kënjërzit në qashtet fes, shohim gjera pozitive, mirë po në krasim me numrin e populatës, në krasim me ato se qka veprod njëtën e përdishme të këni, në rrethin ku jetojmë, shpia tona, në vendet e punës, në shkollat e tona, në përmediume, e shohim se kjo shëqri në cilën njëtojmë na pak i njeh parime të fesë, pak e njeh zotin e vet pak me ndonë se ka përgjësi para Allah të azve gjel pse, ku është sebepi sebepi apo shkaku është jeta në cilën kanë jetu janë eduku ata edhe janë arsimua të mjelja e komunizmit në klapa apo në thoja e ateizmit njëzë në zemët e njëzë ka bo që ata me këpu qdo lidhje me fe. Ka bo që ata me këpu qdo lidhje me fe. E Biseda rrëth ateizmit është një temë shumë e gjonë. është një temë shumë e gjonë, që ndështa ka nevoj jo më shumë se një, po 2, 3, 4, 5, me folë rrëth kësaj qështje, edhe me i binë një numër të njëze, se me të vërtet ateizmi nuk është nuk ka të bëjë me realitetin që Allahu e ka kriju njeriu. Dhe se çdo argument, çdo gjë që është rreth nesh, çdo gjë që na rrethon neve, çdo gjë që e shohim ne atë është në kundërshtim me ateizmin. Çdo gjë Për me kuptu më mirë këto, po për përmenë me një fjallë të Allah të vëzgjel, dhe ku mundu me si edhe vetëm disa argumente, disa fakte, njërë shkurtër, për me kuptu se ateizmi nuk ka bazë askon, dhe sa ateizmi është mund e zdojë shështëri e qëndosh, dhe se edhe shështërit e civilizume, që njëjhen me sheku si civilizime, qka e kanë luftuar ateizmin, edhe kur nuk ka qenë, i mirëse ardhën shështërit e tyre, qofshin tek muslimantë, qofshin apo tek ju muslimant. Qofshin tek civilizimet islame apo civilizimet jo islame. Ateizmin si smundje në mesin e njerëzve mund ta ta demantoj me disa argumente prej tyre argumentet rreth asaj se çka na rëthon neve. Si të të Allah Gjell, thot Allahu xhel Thot, inna fi khalki samawati wal ardi wa akhtilafi lejli wa nëhari la ajatin li ulil albab. Thot nuk ka dyshim, me të vërtet, se në kryimin e qelave, dhe të tokës, dhe në ndryshimin e natës dhe ditës, ka shenja, ka argumente, ka fakte për ata njështë që mendojnë, ka fakte për ata njështë që li ka logikë, që ka pëtën Allah gjelë mëna mësu me kita jetë, Allah gjelë pëtën mëna të tregu me kita jetë, një shumë qëkurt, se vetë meditimi për shembull në qiellnat që i ka krijuar në tokën edhe gjithçka që gjenden to ndryshimi i ditës dhe natës ndryshimi i ditës dhe natës gjithmonë dita e ka periudhën e vet edhe nata e ka periudhën e vet gjitha këto janë argumente çka se lat na mësojnë neve na tregojnë se nuk ka mundësi Mendoj këto vetvetiu siç mendojnë disa. Nuk ka mundësi që këto më u kriju për i vetë vetit. Nuk ka mundësi që këto që ka me realizu tërë këtë vetë vetiju, me u gjetë vetë vetiju, apo me i bo në në natyrë si shmenoj një grupin e i, i që i atyre që nuk besoj në Allah në gjerë. Dhe thot që thot, a jetun li ule lëbëb, përkënjen këto mendi, përkënjen në këto fakte, përkënjen në këto, këto argumente, për ata se të kanë në gjikë, për ata që kan mendje të shëndosh, ndërsa për ata që kanë mendje të shëndosh, nëse vazhdimisht ndalesh edhe i përkujton ata, prapë se prapë ata nuk kanë më kuptu këtë sene. Pse? Se Allahu xhel ja ka vuloë zemrat atyre. Allahu xhel thot Kur'an, "Innal ladhina kafaru" Së ua unë, e ndhërë të humë, të ndhërë humë, la ju minu Thotë më të vërtetë ata të sëllët kanë, kanë më huë, qërë zemë të e kanë vullohës me mohim. Sawaan e andhër të hum, e mlem të ndhër hum, la ju minun, pa marë parësysh. A i përkujtove të ata, a i paralemrove të ata, apo jo, ata prapë se prapë nuk kanë me besu e. Ata prapë se prapë nuk kanë me besu. Thotë Allah zhëllë vazhdim të ajeti tjetër, parë që e përmenë fëllim, thotë e ledhine jëdhë kurun Allahe kiemen, wa kuudan, wa ala gjënubihim. Thonë qka? Dushimi natës dhe ditës, kriimi qëllë dhe tokës, janë shenja, janë argumente për ata që rrit kanë logjikë të shëndosh. Ku janë këta njerëz që rrit kanë logjikë të shëndosh, që rrit mendojnë drejt, do ata që rrit e përmendin Allahun kur janë në këmbë të ngritur. Kur janë rrot, shtrirë, kur mendojnë wa yatafakkarun fi khalqis samawati wal ard, dhe njerëz që rrit mendojnë në çka meditojnë në ato çka ka kriju Allahu xher në qiell edhe në tokë Mendoj në krijimin e qiellit dhe tokës. Gjithë kjo sipërfaqe e madhe në qiell, po gjithë kjo sipërfaqe e madhe në tokë. A ka mundsi a thua vall, ka mundësi që mu kriju vetvetiu? A ka mundsi që mu kriju vetvetiu? Thoin vazhdim, Rabbana ata sel kan mendet shëndosh. Rabbana ma khalaqta hadha batila. O Zotion, ti këto nuk e kriju kët, Nuk ka mundësi që ti këta e ke kë kriju kat pa kur qëllimi. Subhanaka. Shof që shi pa sa për çdo të mëte. Allahu xhan nuk është krijuës i cili krijon diçka kat pa kur qëllimi, pa kur arsye. Fakina azab an nar, na ruaj neve nga zjarmi i xhenemit. Ço se ndalmi edhe mendoj trafikimin i cili bëhet këtë gjësi. Dielli lind lindje, perëndon perëndim në dimër e ka periudhën e caktuar. Në verë e ka periudhën e caktuar. Stin të vitit, katër që i kemi, trafiku që i li lindonë gjësi, levizje e hanës, levizje e djelit, dhe kur asë njerë nuk ndonë ndeshje në mes tyre, për kundur trafikimit njerëzë që vazhdimisht ka aksidente edhe në në to, a nuk janë këto argumente që më ndalë edhe na me menu, se me të vërtet është ikon i zëtë, se me të vërtet është ikon i kryus, që nuk në ka siel neve këtë këto, në ka siel neve me përgjësi, në ka siel neve këto me një qëllim të këtu, në ka siel neve që më ju përgjigja tina, ne do të me falendru ato, që neve në ka siel në këtë bodë, në ka vequ për kryesave tjera, që se ndalë me dhe në qka në vetë në gjënë tyrë cërë në i kanlon, Allah është Edhe këtë jenë prej fakteve, prej argumenteve, se dhe ta ludojnë se Allah është gjelë, qka? Kë egzistan. Nuk ka mënësi mësë me pasë po zëtë. Nuk ka mënësi na vetë vetë ju, apo aksidentalisht, apo rasisht me egzistu, me u gjenë, trap tap. Kë nuk është e ludjekshme, sepse gjdo sen që në rathëkon neve që shvizojnë a njëtën e përdinshme, nuk ka mënësi me u gjetë, rasisht, pa e bona atë punë. Pa punu, nuk, nuk dërtojnë shvivija nuk dërton shkollat, po martu nuk bon fmit, pa e punu tokën, nuk del ku gjopi tokës, e kështu me radhë, gjdo sen e ko shkokën e vetë, edhe Allah e ko e ka kriju një rion, e ka kriju me shkak, e ka kriju me arsye, e ka kriju me qëllem, e ka kriju me qëllem, dhe nuk ka mundësi që ne kriju me nga vetë vetiju, edhe të vim në këtë botë, rastisht dhe pa kur pas syje. Allahu xher thot me ajet Kur'anit thot am khuliqu min ghairi shay'in am humul al khaliqun. Thot një njerëzit thot a mendojn që janë kriju prej kur çka fit hec, apo se mendojn se ndoshta ata janë vet krijus. Thot am khalaqu samawati wal ard. Thot apo ndoshta vallë po mendojn se ata e kanë kriju i kanë kriju qiellin edhe tokën. Bal la yuqinun. Thot jo thot çka po na po na po na i mohon, po u mohon ateistave, Atyre që mendojnë se nuk ka Zot. Çka? Ata e dinë që Allahu xhel i ka kriju qiellin dhe tokën, sepse çdo sen që ekziston gjithsesi i nënshtrohet Allahut të xhel, deshti apo zdeshti. Sepse çdo sen që realizohet këtë gjithsesi në këtë në këtë kozmos, realizohet me dëshirën e tij dhe me asnjë dëshirë tjetër. Bal la jo yuqinun, thotë mirë, po kjo është këtu, kjo problemi që ndron se ata nuk janë të bindur. Am indahum khaza'in rabbika am hum al musaytirun. Apo ndoshta po mendojnë se ata i kanë çka? I kanë depot e funizimit Jo, am indahum khaza'in rabbika, depot e funizimit depot e e e Allahu te xhel. Jan tek ai dhe ata nuk janë sunduos këtyre depove. Allahu xhel është ai i cili çka? Na i dërgon neve shiun. Allahu xhel është ai i cili na dërgon neve borën Allahu xhel është ai i cili nxjerr bimën prej tokë. Allahu xhel është ai i cili na lëshon neve smuja. Allahu xhel është ai i cili na hiq neve smuja. Nuk ka tjetër i cili na i hedh neve problemet prej kokav kur na ka ato vetëm se Allahu xhel. Allahu xhel në kitab Vargje, në këto ajete të Kuranit i ka sjellë një pyetje Edhe prap po them, mohu se më nai mohu neve. Mo mohu aty që s'besojnë realitet. Se nuk ka mundësi që ju vetë vetë ju me arn kët botë, mu kriju prej vetvetit. Nuk ka sens që i krijon vetveten vetvetë ju. Nuk ka sens që gjinë kët botë vetvetë ju. Vetëm se e ka krijuesin e vet. Erat Shirat që lëshën Allah është gjel, nata, dita, djeli, hëna, yjet, levizjen në kosmos, gjitha këto nuk bohën vetë veti jo, ka di që i leviz ato, atë e është koha që njerëzit me i pa, po, me i meditu këtë sene, për këtë shka këtë Allah zhenë e i kalonë mendje neve, sa e sa, a në kuran, në fund, të jetëve të kuranit, Allah zhenë, thë shka, le allekum, thot jetë e fekarun. Tha të këna si e këta, dhe këna si e këta, po apërmenim këta, dhe po apërmenim ata, le alle jetë e fekarun. Tha se, nështë të ndalen edhe mendojnë, nështë të ndalen edhe meditojnë, nështë të ndalen edhe logjikojnë, Tha në gjitha këto, shenja që Allah që i ka si në gjithësi, për shka i ka si I ka si që ne mund me mendua për to. Allah që i ka përmenë kuran, edhe të e popojit me ershëm, që i ka ndërshkue, për shka këmë kateve dveta, thot i kena sjell këto që jo me marr mësim prej tyre. Që jo me marr mësim prej tyre. Çka? Se ateizmi i tyre, mosbesimi ndaj Allahut dhe xhel, mosbindja ndaj urdhrave tina nuk ka sjell asgjë tjetër vetëm se çka? Vetëm se ndëshkim, vetëm se dënim, vetëm se kaos. Për të sa njerëz veprojnë kësaj soi, Allahu xhel zgjusiel atyre ndëshkim, mi pa Allahu xhel nuk jo çon atyre azab nuk jo qënë atyre dënim, vetëm se para, kur, kur të qënë para Edhe kjo ka ndollë, nuk ka popull, që ka egzistu një historinë e njerëzimit, vetëm se Allah dhe gjelë ju ka dërgu atyre pejgamber me libra. Edhe kur Allah dhe gjelë nuk e ka ndëshku një popullë, vetëm se pas e u ka qua atyre para Dhe thot më ne e të kuranë, thotë, o ma kene rabbuke, o ma rabbuke, dhallama lil abid do të Allah xhel çka nuk ka zullumçar ndaj robit tin nuk ka zullumçar çka do të thon kjo që Allah xhel kur nuk e ka ndeshkuar i popull vetëm se pasi ja ka çu pejgamberin edhe ja ka çkuë librin bashkë me ta më ha mësua atyre qëllimin se kanë në këtë dynjë e që ta mos adhurimi Allah xhel e pastaj Ma u tregu atyre se cilat janë urdhat që Allah Gjell i ka obliguar ata me të, edhe sida të ndalesa që Allahu xhel ja ka ndaluar te ne. Allahu xhel na ka përkujtuar më shumë se ne, na ka treguar më shumë se ne, na ka mësuar më shumë se ne, edhe na ka obligu, na ka kërkuar pe neve që të mendojmë, meditojmë to që ta vrejmë se cilë qëllimi që Allah Gjellë në ka kryu për i neve. Për i proceseve, cilat njeri unë që se ndalët edhe meditan, e që aludojnë se Allah Gjellë ekziston, edhe ajo është krijuesi, edhe ai i cili na ka obliguar që të kushtojmë vëmendje atij, urrave të ti, tij, është edhe procesi i shtazanisë grujës. Në historinë e njerëzimit njihet shtazania te gruaja nisi si 9 muajshe. Zhvillimi i fëmijës në barkun e saj. Bashkimi i sperën së moshkullit, me, aso, me ato të femnës, formimi frytit, mnyra si ka rrije dhe i të zhvillimi fmis, që gjitha këto Allah Gjell i ka përmenë në Kurën, edhe koha periuda që Allah Gjell e ka saktu në Kurën, edhe e ka bot lishme në mesin e njerëzve që ndodhë të një numëri i madhë, ato që dalin njështë në në mujve, apo para në në mujve, jenë rasët rala edhe parasyë ndryshme, a ludon se këto e ka bod dikush. Nuk ka mundësi këto vetë veti ju me ndodhë kjo, se përse kjo nuk është ndodhë njerë jutë. Në qëfë një njeri një do me bo shtatë zanin, dikush një shëshri e njerëzve, do me ndryshu shtazanin, për shemë. Do me bo 4 muj, apo 5 muj, a ka mundësi me realizu këta? Nuk ka mundësi me realizu. Pse? Se nuk është ndodhë ti. është një proces që e ka bo lit, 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 A nuk është kjo argument për njeriu un, të më ndalë dhe më me mendoj se me të vërtetë ekziston Allahu Azza wa Se me të vërtetë krijon është një krijues i cili e ka rregulluar këtë punë. E ka kryer këtë punë moti. E ka bërë lëshmën në mesin e neve, i djathtë dëshirës ton. Nuk është më ndor ton kjo ndryshimi i kësaj s'ka mundësi me u bue. Edhe kjo është një për argumenteve që tregon që na bin neve, i bin ata që lë të kanë çka mendje shnosh ata të i le dëgjojnë këto sene. Edhe nuk ndalen me mendun me to, me meditun to. Vetëm hyjn këtë vesh edhe dalin veshin tjetër, ata njerëz nuk kanë mendje shëndosh. Sigurisht, nuk ka mundsi. Ose ala qulubihim akfalun. Në zemrat e tyre ka çka? Ka dry. Dry që janë mbyll, zemrat e tyre mbyll me dry, kanë ndryshën to që nuk çelen. Nuk çelen vetëm se kur don Allah xhel sepse Allah, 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 ka thonë pegamberi sallallahu alai sallam, inne la të hdi me në hbëbte, o Allah e hdi me jashë. O, Mahmed, ti nuk mund të uzësh këndë kështë efti. Ti e u dhërëfys, u atërëgën atyre së lështë e mira për së lështë e kështë. Mi po, uzimi, futja uzimi në zemën një njeriut, heqja, heqja, e këtyre ndryshkeve, këtyre perdeve, në zemrat e njerëzve që i kanë mbuluar me pa besim, nuk është dorë njeriu, nuk ka qenë as dorë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Inna ka la tahdima nahbabta. Ski mund si me dëshu me me udhëti kon kin çafti. Walakin Allah hadi ma sha. Mi pa Allah xhel është ai i cili u ndon njerëz, ato kanë që A thu vall, në çfarë është sistoi, dikush mund të më thonë se Allah xhel atë rën çose nuk ka udhëti kon në fenë e tij, në praktikimin e festi në realitet se të në mesin tonë, në më familje tonë, ka shumë për njëzëve që rëtojnë, në abesojmë Zotin, edhe e dim që ka Zot. Mirë po, sa so ata ju përgjigjen, asaj që ka zote ka kërku për tyre, që ka i ka obligu ata, me të, janë shumë pakt. Në më thonë, aje që ka del për i goja tyre, nuk del për i zemrës. Sepse sikur kishë dash për i zemrës, kishë me u realizu që ka me vepra. Kishë me u realizu me vepra edhe energjia si energji, apo lampa si lampë, ku në ndryshon neve, në bën dritë neve, a ka mundësi me në bën dritë neve, pa pas energji të këburimi vetë? Jo, kur ka energji, ka rrim, në vjen lampa, në vjen drita. Mi pas ka rrim, nuk, vjo, nuk ka dritë E njëta gjë është ka edhe me imanin ton, me besimin ton. Në që ata thot, cëllët thonë, se na besojmë Zotin, e njofim Zotin, Ajo kishë ka më realizu, më reflektu në veprat e tyre, në gjëmtyrët e tyre. Kishë më po njëtën e përdeqme. Se si largohen haramit, si veprojnë vetëm halal, i përgjigjën të tjere zotit, i përgjigjën obligimeve e vëtina, i jëndë mirë në shëshirin e tyre. Munohen risku në tyre me fitu vetëm me halal, nuk shfrizdojnë që dërrugë. Pa do beshme, apo do me arrit vetëm dhejtë rrisko. Nuk munohen me i bo pa drejsi njerëzë me dhe arrit dhejtë rrisko të tyre, mi po i frikson Allahot. E tin që i ekzistan një zanë që i mbikëshyra ata, kanë përgjësi. Sëpse shdo punë që bëtë nuk bëtë për shkak njerëzve. Në qëfëse më shëfë dikush, nuk e bëja të keqë. Në qëfëse së më shëfë, unë e bëja të keqë. Jo, ka dikush që shëhë, që muret nuk jëmë pengjes për të për me pasë shka veprot brenda mureve. E aje është Allah në zëvëgjerë. Për Allah në zëvëgjerë nuk ka pengjes, nuk ka murë. Nuk ka shtëpi që e pengon që me po një rinë se qka vepron brena katër mureve. Andaj, Allah një rion, kur kër të vepron edhe brena katër mureve, du me pas parasyrës e ka një mikshyrës, e ka një zëtë, du të me qeni drejtë, du të mi përgjigjë, thirës tina, du të më largu për indalesës edhe ku nuk e shojnë tjertë, du të më largu për haramit edhe ku nuk e shojnë tjertë. Kjo është e që ka kërkot për një rion. Andaj, Ateizmi gjithmonë ka qenë një smundje. Gjithmonë ka qenë një smundje e cila sa herë ka qenë prezente tek njerëzit, Allahu Azza wa Jall ka dërgu ndëshkime ndryshme të kata njërës. Po edhe problemet jetësore, cilët jem duke i mpa, edhe jem duke i shiju ne njëtën e përdis me sët, problemet cilët balëveqomi me to, po më përshu i shfarë ato, ato probleme qofshin shpirtërore, qofshin fizike, qofshin streset, qofshin problemet financiare. këto, këto probleme nuk kanë ardhë vetë veti jo, po kanë ardhë si prodhim i durve tona, si prodhim i veprave tona, si prodhim i mësë përgjësis Si prodhem i mos përgjigjes ton ndaj thirrjes Allah dhe gjendaj krijuesit ton. Si prodhem i mos përgjigjes ndaj urdhrave të Allahot të azogjel. Në mesin ton, në vend se të flitet për fen, në vend se të flitet për kryusin, në vend se ka të respekt për fen, në mesin ton, që njësi si popullat me njerëz me fe, ma shumë luftohet feja sa flitet për fej, si sa për kratë ajo. Ja. Kua problemi? Ajo që ka thonë fillim, në bjellja të një periud gjatë në përzemra tona. Në qo se ne nuk vetë vet djesohe me, nuk ndalmi, edhe i kuptojmë gjithdo seni që në arëthoj neve, qdo shenja, qdo fakte, që argumente, që kanë me qenë argument kundër neve në ditën e gjykimit për Allah, të është Allah gjelë këti këtu i kalon shenjet për diqme, argument për ata që të mendojnë, apo argument kundër atyre që nuk mendojnë. Nuk kanë njerëzit kur fa në ditën e gjykimit me thonë, se vëllaj nuk e kemi ditën se paska ka zëtë. Pse? Se Allah gjelë në kalonë një qënë qenja, një qënë alamete, një qënë fakte, një qënë argumente, me në tregu neve se jo është një egzistus. Për shdo ditë, i ndëgjojmë ato, i shohimë ato, nuk ka kur par arsye, me thonë ditën e gjykimit, nuk kemë di që kjo kryusë. E masë se si kemi di që ka kryus, atë nuk kemë di që pas me pas obligime që këna pas përgjësi. Po këna menu vetëm që koha në shkatron, edhe kësisoj që ka tipëmi pas epsheve, tipëmi pas knasive, ta rrim dhe të pasuria, Qëfar do mënyre që është ajo, a është e lishme, apo nuk është e lishme? Jo, nuk ka kur justifikimi. Allah e gjelë ka dërgu pejgamber, Allah e gjelë ka dërgu pejgamber me libra, sepse njeri ju jo nuk ka mundësi me mësut mirën dhe të keqen pa dërgu pejgamber Allah e gjelë. Njeri ju, jo, sikur, truri i njeri ju, kapaciteti, i logikës njeri ju, kishë qenë, i aft, me dalu të bardhën për të mirës, vetë vetë ju, pa dërgu Allah e zhjel pejgamber, Allah e s'kish me dërgu pejgamber heqë, mi për përshkak që njeri ju nga, nga vetë vetë, vetë vetë ju, s'ka pas mundësi me dalu mirën për të keqës, Allah e ja ka dërgu pejgamberin, ja u ka dërgu e pejgambert, ja u ka dërgu edhe librat, më amësu më të mirën dhe të keqën. E njerëzit sot nuk ka njës të përfshihen, rëthohen, me argumentet shumë ta, cilat e bindin ato, edhe e në bindshëm, edhe e din, e argumentet, e gzistimit të Allah zhel, janë shumë ta, veç historia e njerëzimit dëshman se e një zot, i cilë nga ka kryu një edhe, edhe ka bo me përgjësi, veç historia njerëzimit pse, se në qësë ndalmi, edhe i kthejmë i librave të historisë, e shojmë se gjdo popull ka besu në diqka, Çdo popull ju ka bindi shkopit. E ka diçë që ekziston një ekzist, një krijues, që i ka sjellë atë kët jo, në këtë botë me qëllim të caktuar, jo kur pa kur fort qëllimi. Andaj Elusim lutim Allahun në xhel që të bëhemi për atyre që e kuptojnë qëllimin sepse janë kriju. Elusim lusim Allah në gjelë që për këtyre fjallëve tona të për kujtim për neve, Ta kuptojmë spari për i pikave të pare, para që duhet t'ja Hapi i parë që duhet ta qesmi është ndalmi dhe mënojmë në qëllimin e krijimit që na ka kriju Allahu Azza wa Jall. Ai është adhurimi. E adhurimi i Allahut Azza wa Jall nuk është vetëm obligimet e fesë, siç mendojnë disa, andaj edhe largohen prej saj. Po adhurimi i Allahut Azza wa Jall përfshin çdo fjalë tondën o ti njeri. Çdo fjalë tondën që e thu ti, i që e kënaqë Zotin, ajo që u të adhurim. Po çdo fjalë e jotja që është e shëmtuar, që nuk e kënaq Zotin, po e hidhron ato, ajo është në kat. Ajo është në kat. Çdo vepër e jotja që e pron ti njëtin e përdeshëm, po marr parasysh se ku je, po marr parasysh se në çfarë vendi je. Në qëfë se kjo vej për e jotja, e kënash zotin ton, e kënash kryusin ton, që kjo është adhurim. Që kjo është adhurim. Raportet e tua me njerëz, në qëtë se jenë raporte që knoqën Zotin, edhe kjo është adhurim. Sjele e tua me prindin të si fmi, e knoqën Zotin, kjo është adhurim. Nuk e knoqën Zotin, nuk e knoqën, nuk e hidrojnë prindin të e hidrojnë edhe Zotin. Sjele e tua me fshinë të në, e tua të mira me fshinë të e knoqën Zotin. Sjele e tu e kësia tua me fshinë të e hidrojnë Zotin, edhe kjo është adhurim. Në punë, Shkoll, në shkollë, në administratë, ku do të gjindesh ti? Nëse ti me veprat e tua e kënaq krijuesin ton, kjo çuta dorë. Nëse ti me ato veprat e tua e hedhron krijuesin ton kjo në kat, edhe dije që ka bërgjësi për to, edhe dije që Allah Zhell ka, bër, ka pregadin në dëshkim për ato mkate. O inna Allah e shëdidu li khab, e Allah Zhell thot pa dushim që Allah Zhell në dëshkimi ti është shumë i madhë, kurse shpërblimi për ata, se kanë devotshëm, se bëjnë vepra të, janë dëvëshem, të mira, se thonë fjalë të mira, se ka kuptuar krijimin e qëllimit për të Allahu xhel, ka për të përgatitur çka? Xhenete, lumej të mira, përveç të mirave që, ua jem dynja, rahatis, që jem dynja. u ajëm këtë dynjë, përveç rahatis, lumturisë që jam këtë dynjë. Elusim Allahu xhel, të jemi për atyre që kanë kuptuar qëllimin. Edhe e mand kësaj i përgjigjen thirrës Allahu te xhel. I lutën atij. I din përgjësitë veta që i kanë vetë vetën e ti, në familjet e veta, edhe në shëshrin që e toj. O sallallahu ala nabina Muhammadu akhira, da vanan, alhamdulillahi rabbil alimi.